Është kohë të flasim për sigurinë ushqimore dhe për gjithë zanxhirin e veprimeve që në fakt përbën atë që në fund të ditës garanton një ushqim të sigurt për gjithë familjen. Për përgjegjësinë që u vishet institucioneve, për kujdesin që duhet të tregojnë në kontrollet e herpasershme në vendet ku mbahen këto ushqime, më pas tregtohen në marketet e vogla që janë pranë shtëpive tona dhe më pas kujdesi që ne duhet kemi në shtëpinë tonë. Nga cilat produkte do të jemi më të kujdesshëm në mënyrën se si ne i blejmë në vendet që i blejmë, gjithashtu në mënyrën se si ne i ruajmë në shtëpinë tonë, në temperaturën e caktuar apo qoftë në organizimin e thjesht që bëjmë në frigoriferin tonë. Janë disa detaje të vogla të cilat mund të sjellin siguri për gjithë familjen. Diskutimin e ndërtoi me zotin Ilir Lloha, i cili është zëvendës dekan në Fakultetin e Bioteknologjisë. Mirëmëngjes, mirëseveni. Kënaqësi që jemi së bashku zotin Ilir. Diskutimi ka qenë shumë i gjatë për sa i përket produkteve të cilat janë me origjinë shtazore dhe thuhet se në dimër rreziku nuk është i lartë, por nga ana tjetër ne kemi parë disa raste vërtet shqetësuese. Çfarë mund të themi? Përshëndetje Ilir, natë parë, mirëmëngjes. Për ushqimet në përgjithësi mund të themi që ka dy kategori, ushqimet me origjinë bimore dhe ato me origjinë shtazore, dhe ushqimet me origjinë shtazore janë ato më të ndjeshme sigurisht. Ka një ndjeshmëri të lartë ndaj kontaminimit bakterial sepse për ato flitet kryesisht për prezencën e mikroorganizmave në to. Është e vërtetë që në dimër incidenca e këtyre patogjenëve është më ulët, pra ka më pak kontaminim, por kontaminimi nuk është se varet nga kushtet ambientale. Në përgjithësi, kontaminimi varet nga disa faktorë. Faktori parë është pule e shëndetshme. Kur flasim sidomos për mishin e pulës ose për kafshën, në përgjithësi kafsha duhet të jetë e shëndetshme, që do të thotë duhet të jetojë në kushte të mira, nuk po thot njëri ideale. Duhet të ushqehet me një ushqim të shëndetshëm, pra të pakontaminuar. Dhe mbasi there dhe përpunohet, duhet të trajtohet përsëri në kushte shumë të pastra, në kushte të mira higjienike. Dhe në të gjitha këto raste kemi parë që mund të kemi kontaminim sidomos nga salmonella apo kampilobakter, janë baktere që shkaktojnë infekcion ose kontaminime të pulës ose të mishit në... Po ka disa mënyra që ne mund të shquajmë qartë produktet, së të mos ku flasim për mishin e pulës, në ndryshimin e ngjyrës, në aromën që kanë? Problemi është se në momentin që ka kaluar në dallim vizual, pra që mund të shofësh me sy, do të thotë që produkti është dëmtuar shumë. Nuk janë, do të thënë, janë raste të ralla ato, sepse edhe tregtuesi preferon ta largojë nga tregu në ato raste produktin. Në përgjithësi nuk dallohet. Do të thënë, mund të dallohet pak nga aroma, po jemi te aroma, do të thotë që kontaminimi është shumë i fuqishëm. Aroma është një aromë si amoniak, një aromë pak intense dhe duket që mishi i ngjitur është ngjitës, po është si aromë e tharë. Mishi i ngjitur dhe ka një si shtresë sipër. Në ato raste këshillohet të mos konsumohet fare. Pra, nuk mund ta dallosh me sy sepse po e dallove do të thotë që është në shkallën më akute të kontaminimit. Është në rastin më të keq, që vetëm po flasim për mishin e pulës si një nga produktet që në fakt është pjesë e shumicës së vakteve në kuzhinën tonë, shqiptarë në përditshmërinë tonë. Çfarë mund të themi për cilësinë e pulës që kemi ne nëpër supermarketet, dyqanet në vend? Tash pula është një produkt me origjinë shtazore që deri diku është homogjen. Ndryshon pak nga shteti në shtet, sigurisht që ka, edhe varet nga raca e pulës, varet nga mënyra e ushqyerjes, varet nga kushtet e rritjes, sepse ka janë disa lloje pulash. Në radhë parë kemi pula për vezë ose pula për mish, të cilat kanë përmasa të ndryshme, kanë mënyra të rritjes të ndryshme etj etj. Pra, pulat për vezë sepse ekziston një term, është ndoshta ka edhe pak efekt pejorativ, po thuhet pula braziliane që më rrin në tregun shqiptar me një mish të kontaminuar dhe as pak cilësor. Nuk është e vërtetë. Kësaj referohet. Nuk është e vërtetë. Në përgjithësi nga Brazili ne marrim mish viçi, jo pule. Megjithatë, kur thuhet produkte importi, nuk parashikohet pjesa e kontaminimit, se presupozohet që ato shtete janë në të sigurt. Problemi qëndron që ai produkt nuk është i freskët. Sepse marrim rastin e Brazilit, nëse një mish është nisur nga Brazili, është nisur para shumë kohësh.
që do të thotë nuk u nis para një jave, që është therur kafsha para një jave, sepse ka periudha therjeje, cilat do të respektohen, ka periudha cilat do të kalojnë domosdoshmërisht në frigorifer, kështu që ai mish që ti konsumon sot dhe është i importuar mund të ketë 1-2-3 vite që është therur. Dhe nuk është se ka probleme në siguri ushqimore, ka probleme në vlera ushqyese. Këtu deshën dhalem, ka një reduktim me sigurisht. Sa përqind të vlera sigurisht. Ushqyese? Mbas, tashine, në kurja shpjegojmë studentëve pjesën e, sepse Fakulteti Bioteknologjisë dhe Ushqimit formon teknologët ushqimor, dhe kurja shpjegojmë studentit, i shpjegojmë pjesën e proteinave, sepse ajo është më problematike. Proteinat, për shembull, të mishit të viçit mbas 18 muajsh pëson një denaturim deri në 70%. Që do të thotë, jo se 70% e proteinës nuk përthithet më, po 70% e proteinës nuk është më në formën që ka qenë. Dhe duke qenë se ndryshon forma dhe përthithja nga anë e trupit është më problematike. Prandaj edhe shohim intolerancën ndaj mishit kuq apo intoleranca ndaj produkteve me origjinë shtazore. Këto, më falni, mirë thash, intolerancë. Jo. Ky është problemi me produktet e importuar. Sepse pula nuk është produkti importit të largët, sepse Europa prodhon shumë pula dhe në Shqipëri kemi pulari shumë të mira. Po, ndoshta kërkesa është më e madhe se sa është. Mishi i viçit kryesisht, sepse edhe derën e importojmë kryesisht nga Europa. Po, mishi në momentin që mishi ngrihet e ka një arsye pse ngrihet. Nuk ngrihet sot që ta konsumojmë mbas një javë apo mbas një muaj. Mishi ngrihet për minimalisht 6 muaj. Nuk, do me thënë, sepse ka kosto në ngrirje, nuk është ngrirje tradicionale që ne e fusim frigorifer. Pra ka disa etapa për të mosu, për të ngrirë në mënyrë optimale dhe ka kosto. Kështu që ai prodhuesi e ngrin për të shitur në basë 6 muajsh minimum ose në basë një viti dhe nuk ka asë një problem. Dhe i një vit e gjysëm, vlerat ushqyese tash janë të ulta, sigurisht nuk janë krahasueshme me mishin e freskët, po nuk ka asnjë problem shëndetësor. Absolutisht është mish, thjesht ndryshon në vlera. Cilësia. Po kujdesi që kemi ne në shtëpinë tonë se anvisa dashur pa dashur mund të jenë duke bërë disa gabime, qoftë vendosja e produkteve bashkë në frigorifer dhe qoftë ngrirja e tyre. Po. Do njëri nxjerrin për të gatuar dhe i vendosin prapë në ngrirje nëse zgatuan. Ajo është gabimi më i madh. Sepse i krijon në radhë të parë, jo vetëm krijon stres të ushqimit, se ngrirja, shkrirja, modifikon akulli, në momentin që formohet akulli, siç e dimë gjithë kur vjen dimri që na çan ato rubinetat nëpër shtëpi, akulli bymehet. Dhe ajo bymehje dhe të kurrja e akullit dhe ujit vazhdimisht krijon prishjen e strukturës së brendshme të ushqimit, si rrëdhoi pastaj shkakton dhe probleme në ndjeshmërinë ndaj kontaminimit. Stivosja e ushqimeve në frigorifer për shembull mund të jetë, po ka disa rregulla të thjeshta që duhet respektuar. Në varësi të ku gjendet pjesa ngrirëse, sepse mund ta kemi pjesën ngrirëse poshtë, po mund ta kemi pjesën ngrirëse sipër, po e supozojmë që pjesa ngrirëse është poshtë, në rastin më të poshtëm vendosen ushqimet me origjinë shtazore të llojit të mishit dhe peshkut. Dhe këtu presupozohet që janë nxjerrë nga ngrirja dhe do të konsumohen atë ditë ose të nesërmen. Pra, mishin i ngrirë nuk duhet të shkrihet në ujë të ngrohtë, nuk duhet të shkrihet në temperaturë ambienti, po duhet të shkrihet në frigorifer, në ftose, nxirret një natë përpara dhe të nesërmen e ke gati. Kjo është mënyra optimale për ta shkrirë mishin. Në katin e mesëm pastaj preferohet, megjithse shiko, po flasim për kushte shtëpiake, po në restorante apo në biznese nuk lejohet futja e mishit për shembull me djathin dhe me qumshin në të njëjtin frigorifer apo me fruta perimet në të njëjtin frigorifer. Taksat në mënyrë taksative duhet të kenë vende të ndryshme të ruajtjes. Por në shtëpi nuk mund të kemi 3-4 frigorifer. Po, produktet e gatuara. Produktet e gatuara duhet të jenë larg. Ne i vendosim sërish brenda në frigorifer, pranë produkteve. Gjella e mbetur. Po. Gjella e mbetur duhet vendosur në katin e sipërm. Në katin e sipërm fare, po sigurisht do pasur parasysh që aty ka një kohë që mund të ruhet, nuk mund të ruhet pa fund. Tash në varësi të produktit, në varësi të sasisë, në varësi të cilësisë, në varësi të frigoriferit, në varësi të ikin dritat apo stikin dritat, edhe kjo është po sigurisht jo më shumë se 24 orë pas. Duhet konsumuar. Po. Dhe pastaj thjesht duhet ta hedhim. Po.
Zoti Lloa, në qoftë se ndalemi pak edhe tek OMG-t, organizmat e modifikuar genetikisht. I hasim shpesh në produkte qofshin bimore, qofshin shtazore në vendin tonë. Ne edhim që qëllimin e OMG-ve janë për të ofruar sa më shumë sasi për konsumatorin dhe blersin, por në tregun tonë aktual, pasi përish të vërtetës klasifikohemi si një ndër nga vendet në Evropë që të paktën në shije ushqimet tona shijojnë më ndryshe se sa ato në disa vendet të Evropës. Edhe perimet, edhe frutat, por edhe ushqimin përgjithësi. Tani këtu ka një debat sepse organizma OMG me ligj janë konsiderohet një kategori shumë e kufizuar. Nuk po i hy pjesës të cila kategori apo cila duhet dhe cila nuk duhet. Në përgjithësi, organizmat e modifikuar genetikisht bëhet fjalë për ushqime me origjinë bimore. Dhe fara që neve mbjellim të këtyre produkteve në përgjithësi, në shumicën e rasteve është modifikuar genetikisht. Cilat janë produktet konkretisht? Ministri. Cita produktet, ministri është ai më i bombarduari, po në përgjithësi, tash unë nuk dua t'i vë emra sepse mund dali dikush thotë jo unë sjell tamam, po ministri në përgjithësi po të gjitha produktet, patatja, janë produkte okay. që janë modifikuara gjenetikisht. Dhe OMG-t janë, me thënë të drejtën, janë një e mirë që i ka ardhur shoqërisë. Duke pasur parasysh se sa jemi mbi planet, duke pasur parasysh dhe resurset natyrore, OMG-t janë të mira. Pa OMG-t neve do ishim në kushte shumë të vështira, sepse cila është arsyeja që janë krijuar këto? Nuk është krijuar që t'i japim më shumë prodhim. Ky është nevoja. Pra, OMG-t për shembull janë bim rezistente ndaj thatësirës. Për shembull, në moment që neve nuk kemi misri, për shembull, misri nuk ka nevojë për shumë ujë, por ama në momente të thatësirës së madhe, misri prodhon kallire më të vogël pa kokrë etj. I modifikuara gjenetikisht i reziston më shumë thatësirës, pra ka një rendiment më të mirë. I reziston sulmit nga insektet, sulmit nga mikroorganizmat të ndryshëm. OMG-t për shembull japin karakteristika të ndryshme, për shembull një ngjyrë ndryshe ose një formë ndryshe në një produkt. Pra, OMG-t kanë qenë nevojë dhe kanë zgjidhur nevoja shumë të problematike. Deri në moment ku u abuzua me OMG-t? Nuk ka asnjë abuzim. Nuk ka asnjë abuzim. Shiko, OMG-ja çfarë ndodh me OMG-n? Sepse ka pasur një debat po këtu e para 20 vitesh në lidhje me OMG-t. Dhe kishte një kategori njerëzish që thoshin, OMG-t janë përbindësi, ndërkohë që kategoria tjetër shikoi se pa to nuk bëjmë dot. OMG-t bëjnë modifikimin gjenetik të një bime, duke ndërhyrë në ADN, merret një gen dhe zëvendësohet me një gen tjetër, për shembull te patatja. Merret patatja, kjo nuk është modifikim fik gjenetik, po bëhet që patatja të prodhojë më shumë amidon. Pra, nisështë që ka në përqindje caktuar. Pra, ky është modifikimi gjenetik. Dhe ti ose e heq një gen që ka qenë aty dhe lidh prapa ADN-n, ose vendos një që nuk ka qenë. Këto vetëm këto quhen OMG. Tani, cili është problemi? Problem nuk ka. Problemi vetëm ka qenë, atëherë ose më ka dy probleme që jo nuk janë madhore, po që po ti vendosësh në peshore janë shumë më pak se sa avantazhet që kemi. Problemi i parë është që që humbasim biodiversitetin. Dhe do të thotë që nëse do kishim 45 lloje patatesh, do kemi vetëm të që prodhon më shumë amidon, sepse kjo është ajo që na nevojitet më shumë. Dhe ky është një problem i madh, por duke vendosur përpara faktit që jemi 8 miliardë kusur banor, nevoja e ka dhe nevoja është e domosdoshme, është e keqe domosdoshme. Problemi i dytë, që është teorik dhe nuk është praktik dhe është vërtetuar deri diku që nuk ekziston si problem, është ka qenë, domethënë, objeksioni që në qoftë se një mikroorganizëm apo ndryshime mutacione gjenetike ndodhin në këto bim,
këto bashkëveprojnë me virus apo me bakterie, mund të shkaktojnë një virus ose një bakterie që shkakton pandemi në masë. Ky ishte problemi dytë teorik para 20 e kusur vitesh dhe nuk është vërtetuar aktualisht në asnjë rast, sepse siç e dim ADN-ja e bimbe me atët kafshve, atët mikroorganizmave, po, mund të lidhet, por janë raste shumë të rralla, sepse kemi dy kategori të ndryshme. Debitet fundit ka mund, me qënë se omë më gjëtë nuk në qënë kanë problem, duhet i referohem gjithë sezonit turistik dhe lajmeve që bën publik, për sa i përket prezencës së lartë të pesticideve në frutat dhe perimet në vendin të. Kërë është problemi kërës. E vuajmë nesë shoqëri? E kemi prezente, sepse shohim ndoshta produkte bimore që janë përtej për masave naturale të tipit apo lloj të bimës. Shiko, do bërë një ngarje e pesticideve dhe e fertilizantëve. Sepse kemi fertilizantët e në to që ushqejnë tokën, ushqejnë bimën, që të bëjmë të mundur që bima të ketë një rritet e caktuar e këtu, kemi edhe pesticidet që janë ato që e mbrojnë bimën, nga insektet, nga mikroorganizma. Tani, të dyja janë probleme, sigurisht që probleme i madhe janë pesticidet, sepse janë helme, në kohë që fertilizantët janë ure, bakri, me thënë drejtën, është që problematikë në nivellet larta, po ato mbete në tokë, kryesisht fertilizantët, sepse fertilizohet toka, jo bima. Pesticidet janë problem. Janë problem sepse shpesh abuzohet. Abuzohet në çfarë sensi, sepse edhe fermerit nuk i intereson të të hedhi pesticid se është lek. Pra është kosto. Është kosto për të, kështu që nuk është ai çat bëj çat bëj sot, dhe do spërkas bimët se kam çik pesticid të mbetur. Nuk është ai. Problemi që ndron që produktet që blejnë fermerët janë të cilësisë shumë të ulët. Që do të thotë, në qovë se unë një produkt të cilësisë të lartë kam nevoj të hedhë 1 gram për hektar, po ja fuskot, po marrë një shembu, me këto produktin e cilësisë ullit duhet të hedhë 100 gram për hektar. Dhe të gjitha, sepse pesticidi nuk ka vetëm principin aktiv, po ka dhe mbetit të tjera shëqyruse. Që do të thotë, në bima, po në tokë do të ketë 100 herë më shumë, jo pesticid, jo vetëm pesticid, po dhe lënd të tjera të cilat e kontaminojnë. Pra nuk ka një dozë fikse, sepse të dyja një me një e kanë, po ama e kanë parë ata fermerët që nuk funksionon një me një, as një me dy, as një me tre, po sa t'jeli, po jeli, po la, t'ju sa t'keshë. Dhe nuk ka një standartizim të këtë. Pra, e vetë një zgjidhje është, në ratë parë kontrolin nga në shtetit e pesticideve të vinë ata të cilësisë lartë, dhe dyta është standartizimi i një metodës. E qartë. Zoti Lir, ju falenderojmë shumë. Informacionin urojmë shumë. Kemi sjell gjithë informacionin që publiku ka patur nevojë dhe pikpyetjet që ka ndërtuar gjithmonë për atë çka konsumon për ditë që është ushqimi në tavolinën e tyre. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Do të shkojmë në publicitet, kemi vetëm pas pak me Kuicin, qëndroni me ne.